por në mënyrë të jashtëzakonshme, në mënyrë kolosale, sot e kësaj dite skemën e pensioneve. Nga ana tjetër, edhe po të mos të kapte ky tavan, kapte tavani tjetër, ai që llogaritja bëhej me formulën që ju përshkrova. Pra, kjo politik në vetvete, përveç se dëmtoi shumë nga ju, ka dëmtuar shumë qytetarë dhe sot e kësaj dite ata vuajnë pasojat e kësaj dritshkurtësie, ka bërë një dëm shumë të madh që është nxitja e informalitetit, nxitja e mos deklarimit të pagës reale, pra nxitja e fiktivitetit dhe krijimi një grope të jashtëzakonshme në skemën e pensioneve në vitet në vijim. Është një peshë e jashtëzakonshme, pra që skema e pensioneve mban nga çdo ndryhyrje që ne bëjmë në formulat e saj, nga çdo ndryhyrje që ne bëjmë në ligjet, prandaj edhe përgjegjshmëria jonë sot është shumë e lartë në mënyrë që ne për çdo gjë që do studiojmë dhe do të analizojmë dhe do të ndryhim, duhet kemi shumë kujdes sepse ndikojmë breza të tërë, jo qeveri, por breza të tërë pas nesh. Ndaj, dua ta theksoj që përtej suksesit të reformës të vitit 2014, që ka çliruar pensionet në atë kohë, pra e kthej që rrëzoi tavanet, që rriti me 43%, pra me shifra, rriti me 43% kontributet për skemën e pensioneve në 11 vitet që nga momenti i hyrjes, pra në 10 vitet që nga momenti i hyrjes në fuqi. Dhe bëri të mundur që të kishim një rregullim të prologaritës pensionit të ri që lidhej dhe një meritokraci më të madhe, një pension më të denjë, dhe ju e dini që më pas vitit 2014 e këtej, lidhja e pensioneve të reja bëri që pensionet të kishin një normë shumë të lartë, shumë të drejtë. Andaj, fokusi kush mbetet? Fokusi kryesor joni sot janë pagat, sepse e gjithë, si më thënë, i gjithë themeli i asaj që më pas shkon dhe ndikon dhe efekton pensionet, është kontributi dhe është paga reale. Paga në tregun e punës sot, paga sa më e lartë, paga e deklaruar 100%, marrëveshja mes punëmarrësit dhe punëdhënësit e ligjshme dhe e deklaruar, e depozituar në bankë dhe pa asnjë informalitet në të. Ky është fokusi jon, kjo çon direkt në rritjen e kontributeve, ky është, si më thënë, kjo do të ishte përpjekja jon më e madhe dhe më e suksesshme në raport me fondin e pensioneve dhe në raport me skemën e pensioneve për të ulur atë që ende sot se ditë mbetet një deficit, i cili vërtet është ulur nga përqindja e rritjes së kontributit që unë ju thash në vitet e fundit, por për ta ulur sa më shumë të deficit në mënyrë që ne të bëjmë të mundur që të rrisim mundësit nga ana e buxhetit të shtetit që të ndërhyjmë sipërmes rritjes së të ardhurave, përmes uljes së këtij deficiti që përmendur, pra lirimit të fondeve që ne shpenzonim në vite për të përballuar të deficit, për të krijuar një mundësi më të madhe për të ndërhyrë direkt në rritjen e pensioneve gradualisht në vitet që vijnë. Kolega ime, zëvendës ministra Olta Manjani, mund të ketë diçka më shumë në nivelin teknik të gjithë shpjegimit dhe të gjithë sqarimit mbi skemën e pensioneve. Dua ta mbaj shkurt, ju falenderoj, jam i nderuar që jam këtu sot. Përshëndetje gjithve, edhe për mua është vërtet shumë kënaqësi që ndodhem sot këtu. Siç e tha dhe zëvendës kryeministra, gjatë gjithë javës kaluar ne kemi bërë takimet vazhdueshme me pensionistët dhe qëllimi kryesor ka qenë fillimisht t'ju shpjegojmë se si funksionon skema e pensioneve në mënyrë për të kuptuar edhe pse pensionet janë në këto nivele siç janë, pse disa pensione janë më të ulta, pse disa pensione tjera janë më të larta, në mënyrë që ta kuptojmë realisht se si funksionon skema, nga vijnë të ardhurat e skemës dhe se si të ardhurat e skemës nga ana tjetër lidhen me shpenzimet, pra me ato pensionet të cilat ju i përfitoni sot, dhe për ta vijuar pak aty ku e la edhe ministri, në thelb të gjithë skemës pensioneve qëndron parimi kontributiv. Pra kjo është arritja më e madhe që u bë me reformën e fundit vitit 2014, ku për shkak të tavanave dhe për shkak të dyshemeve që përcaktonte sistemi i kaluar i pensioneve, nuk e reflektonte plotësisht parimin kontributiv. Që do thotë ajo që juve keni kontribuar gjatë gjithë jetës me punën tuaj, realisht të reflektohet ajo që do të merrni në moshën e tretë. Dhe
Ky parim kryesor lidhet fillimisht me numrin e viteve që janë kontribuar kundrejt skemës, por njëkohësisht lidhet edhe me masën e këtyre kontributeve. Dhe kemi sqaruar edhe në takime tjera, pra sigurisht që një pensionist i cili ka vitin minimal, ka vitet minimale të kontributeve kundrejt skemës, dhe në Republikën e Shqipërisë për përfituar një pension të pjesëshëm minimal këto vite janë 15 vite, ndërkohë që për përfituar një pension plot, një individ duhet punojë për rreth 38 vite. Pra këtu fillon edhe ndryshimi kryesor. Nga ana tjetër, masa e pensionit sigurisht lidhet edhe me pagën tuaj. Pra nëse këto kontribute janë paguar mbi një pagë minimale, krahasuar me kontribute që janë paguar mbi një pagë maksimale, dhe ky është një element tjetër shumë i rëndësishëm që bën diferencën ndërmjet një niveli të ulët pensioni dhe një niveli tjetër më të lartë apo nivelit maksimal. Zëvendës kryeministri ai tha që krahas pensionit të pleqërisë përfitohen edhe ka dhe përfitime të tjera në formën e pensioneve suplementare që lidhen edhe me natyrën, me llojin e punës apo dhe me vështirësinë e punës, dhe këtu janë disa kategori që përfitojnë. Në rrethin e fierit janë kryesisht naftëtarët, pasi edhe ky sektor dhe kjo industri ka qenë e përqendruar në këtë zonë. Në të njëjtën mënyrë përfitojnë ish minatorët apo ish metalurgët, të cilët për shkak të vështirësisë punës përfitojnë edhe një masë tjetër suplementare. Në total në Republikën e Shqipërisë janë rreth 705.000 pensionistë, por sfida më e madhe që rëndon nga ana financiare dhe skemën e sigurimeve shoqërore lidhet me faktin se çdo vit skemës i shtohen nga 15.000 deri në 18.000 pensione të reja. Pra nëse në rrethin e qarkun e fierit aktualisht janë rreth 80.000 pensionistë, parashikohet që në fund të vitit 2024 vetëm në këtë qark numri i pensionistëve të rritet me 2.000. Pra nga njëra anë kemi të ardhurat, por nga ana tjetër kemi dhe rritjen e shpenzimeve, të cilat për shkak edhe të rritjes së moshës mesatare të popullsisë sigurisht që rëndon skemën. Në gjithë takimet që kemi bërë në këto ditë me pensionistët, një ndër pyetjet më të shpeshta që kam patur, dhe jam e sigurt që dhe juve mund ta keni ngritur në takimet para arse, ka qenë rritja e pagave në administratën publike. Si e ndikon rritja e pagave skemën e pensioneve dhe pse nuk përfitojnë pensionistët në të njëjtën kohë me rritjen e pagave? Pra pse nuk bëhet dhe rritja e pensioneve? Kjo në fakt nuk duhet parë si një faktor negativ, përkundrazi. Është parë si një gur i parë, le të themi, apo si një mënyrë e parë për të shkuar dhe të rritja e pensioneve. Pse? Sepse me rritjen e pagave, përveç se siguroj një konsum më i lartë, të cilat janë të ardhurat që do të hynë në ekonomi dhe sigurisht që do të nxisin më tej rritjen ekonomike nëpërmjet konsumit, nga ana tjetër, për një pagë më të lartë, edhe kontributet e sigurimeve shoqërore do të jenë më të larta. Pra në të njëjtën kohë do të rriten edhe të ardhurat që arkëtohen në buxhetin e shtetit, të cilat janë kryesisht të lidhura, siç u thash, me pagat. Dhe ky është një faktor shumë pozitiv, i cili do të na ndihmojë ne më vonë që nëpërmjet mbledhjes së të ardhurave më të larta, dhe pavarësisht se ne rritjen vendimarrja është vetëm për sektorin publik, qëllimi ka qenë që edhe sektori privat të nxitet nga rritja e pagave në sektorin publik, që të ndiqet nga sektori privat, dhe në këtë mënyrë të rriten të ardhurat kundrejt skemës, në mënyrë që ato të rishpërndahen më pas në formën e pensioneve.